Qysh funksionon printeri? Si flia, rëna, e qet, me shtresa edhe del një model 3D. Më është si grid që mbarët sa përqen e qet, sa ma e rrallë që është ajo, aq ma e fort është modeli, ma shumë material në marrë në gjënë edhe ma shumë kohë merë me u printu. Qysh funksionon me këto baza? Kjo është naza e gryka dhe plastika. Plastika është dykte poshtë, e këtu është si hapësirë për me mojtë ftoft materialin, filamentin. Këtu janë nisë me ushkrim. Qysh funksionon që e zëtë? Është plastika që vjen, se e kena këtu printin shumë për muna me zgjanë në gjë. Vjen qështu në formate. Aha, po është specifike për qëto? Po, është specifike, po materialit të ndryshme. Është që kjo PLA është organike komplet, vjen prej miskit, edhe ka ramë sheqerit në duke se në varët, po është që kjo lloj plastikës është bio. Me reciklim të materiale, tash njën ka bajnë filamente që i marrin shishët, edhe i reciklojnë i blujnë edhe marrojnë filament që është i reciklum që ka orë me shishët. Dhëmë, ti pehek një problem që është për logun, detin, pyjen, këto, për shkrim edhe të marrën diçka që mund me kry punë në përditshmëri, për shkak me 3D printera. Ka aplikime në fashion design, ëmbëlsira, mobileri, proteza. Ka për shkak për zëç, një shqiponja kanë një rast që ja kam printu shqipin, edhe funksionale është mund me hangër me të krejt funksionon perfekt. Me ko ka rrit kualitetit që mund me marru materiale për shembull, printohet krejt me një pjesë, po mund me lëviz. Qysh me kuptoj, për me dash në botin një 3D print, po dush edhe me pas 3D model në skes. Nuk është e nevojshme. Se ti për shembull që mund me pas një printer edhe mund me gjetë modele online me printer. Nëse do të diçka shumë specifike, atëherë do të me ditë për programet që janë, po, Cinema 4D, Blender e kjo që është fal, po ki edhe programe për shembull të kura, është free. Program që më shkurt e përgatit modelin, si Tinkercad, është online edhe është free. Në vështirë me përdo? Tinkercad? Jo. Tinkercad mësohet edhe e kini tutorial në 5 minuta, sa për me mësu, që kalëzën. Edhe që të mund me marrë për shembull edhe modele që i ke downloadu, mund me marrë dhe me modifiku. Nuk është modifikimi ma advanced kështu, po sene bazike për shembull jeme zvoglu, jeme rrit, jeme prej për shembull, për gjysmë, atëherë shkirë më me bërë qatë.